Atentati dështuar apo paralajmërim? Administratori Vllazni Suad Lici mori një mesazh të fortë kërcënues në 101 vjetorin e themelimit të klubit sportiv që drejton. Poshtë makinës personale gjeti këtë pako me eksploziv. Lënda plase, dyshuar C4 ishte mbështjell me natriban. Fatmirësisht nuk shpërtheu pasi sipas ekspertëve nga Tirana, fitili përcjellës u shua dhe nuk e çoi zjarrin tek kapsolla ndezëse. Disa orë pasi u zbulua, pakoja bombë u hoq nga forcat Genio dhe u dërgua për ekzaminim në kërkim të gjurmëve të autorëve, që ende mbeten të panjohur. Vet Lici për gazetarë tha se nuk ka konflikte me njerëj, por nuk e mohon që mund të lidhet me detyrën. Kam pasur si lloj problematiket, kanë kërkuar njerëz zjarrime, i kam sqaruar edhe kaq. Por duke u shprehur i prerë se nuk trembet pas kësaj dhe se do të vjojë detyrën si administratori i klubit, kërkoi që kriminalët të rrinë larg sportit. Çdo pjesë e strukturës kriminale duhet mendohet larg sportit, le të lejojnë qytetin e Shkodrës të bëjë sportin jetën e vet. Por kërcënimi i administratorit nuk është ngjarja e vetme e rënd tek Vllaznia vitet e fundit. Tek Vllaznia vitet e fundit problematikat kanë qenë të vazhdueshme, që nga kërcënimet ndaj trajnerëve e deri tek edhe përplasjet me këto të fundit. Ndërsa kryebashkiake e Shkodrës Voltana Ademi për të gjitha këto raste ka theksuar se institucionet që do duhet i hetonin dhe t'i zbardhin të plota këto ngjarje nuk e kanë bërë siç duhet detyrën e tyre. Peshon mbi drejtësinë, peshon mbi të gjitha ato që duhet kishin kryer punën e vet në mënyrë teknike. Ndërkohë policia e Shkodrës thotë se po punon për identifikimin e autorëve. U shpresua që kamerat e sigurisë të stadiumit Loro Boriçi mund të ndihmonin në këtë drejtim, por nga kçyrja paraprake rrezja e tyre nuk kap zonën ku ndodhej i parkuar automjeti në hyrje të portës së banesës private të familjes Lici.